Pasakosh në familjen time ndodhi një ngjarje që për atë kohë mund të ishte shumë e rëndë dhe me pasoje. Sigurisht që u vërzitëm të gjithë, po tashi po diskutonin se atëherë edhe për kushëririn e parë a një dynjanë. E vetë unë të nesme i them Petrikës që kështu kështu na ka ndodhur. Çfarë ndodhi u aratis? Jo, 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 gjeneratisja jo. Një kështu pe këto të zakonshmet. Agitacion propagandë. Po jo gjëra agitacion propagandë, s'ka nevojë ta zëvë. Edhe vetë i them Petrikës që na ndodhi kështu kështu. I thash unë, siç isha ashtu, nuk më vinte mirë, po me goja thash me zemër jo. Thash unë, një i lirë të veprosh si të duash, i thash unë, po t'isha në vendin të ndo të linja, thash. Akoma s'kishin vajtur në shtëpi, s'kisha vajtur në shtëpi. Sepse ti, thash unë, ishte edhe kandidat partije, do të përjashtojnë nga partija, i thash. Këtu nuk i erdhi mirë, Petrikës. Kur i thash unë që unë do të të linja. Më shikon të në njërë këshu, që kishe këtë fjallu, më tha mua? Këtë t'i jathe për ta letësuar. Unë ja thash për ta letësuar, por në fakt kë nuk ndje mirë. Ali që nuk t'ingëlloj këshu të kunë. E vërtet. Sepse unë nuk isha në shqetsimin, edhe pse kjo ma fakt të gjaj, nuk isha në shqetsim të tila, thash do vazhdonim, jo thash, po vazhdonim prapë normalisht. Ndërsa, kësaj duke ti i zjente nga brenda kjo mendim, kjo shqetsim, e ta do t'ja them Petrikës, kjo ta qliroj nga unë, më të bëjë si të shiroj. E thash, më në gjusë më zërë. Po kur më këtu nuk marrë dhe mirë, nuk marrë dhe mirë, sepse me një fjallë të tilë, ose me një fjallë goje do të të lija? E... E po e kam të në tashi, unë si të them që se kam të në. Mirë po Petrika, jo vetëm që tha ne e kemi zgjidhur bashkë këtë rrugë, tha, kemi marrë një vendim, edhe po do të përjashtojnë nga partia, thash, si të duan le të bëjnë, tha. Dhe po atë natë, pa pyetur fare, pa biseduar me familjen e ti, jo pa pyetur, u shpreva gabim. A ju ka jurë në shpi. Mirë më rojë, mirë më rado, ju kjo thashun për me zi fletë, është këshi turpshëm, s'ke fare i turpshëm. I kështë dalë turpi? Në shpi e dinin të gjithë. Kishtë e koqë e dinin, në yri, tha, mirë më rama, tha, juve më njini, tha, këtë t'ju prezentojmë, tha, edhe po ju them, tha, që ne kemi marrë një vendim, tha, së shpeti do t'a zyrtarizojmë. Lidhja. Po. Ju jini prindrit e Klaudetës, tha, jini dhe prindrit e mi, jini familja kësaj, tha, jini dhe familja ime. Them të drejtën ishte shumë i pjekur për moshën kjo. Se ku dinin të ashtë 22 vjetë, 23, 23 që shumë, 24, po ja dhe kjo 2 vjetë më mathje të thoshin për këto fjallë.